Sot me që është 8 marsi, më kërkuan që të ndaj diçka të vogël me ju, dhe doja të ndaja një poezi, si që unë lexoj her pas here poezi edhe në radio, edhe po mendoja se çfarë mund të ishte një poezi e cila flet për gruan, për 8 marsin, por në një mënyrë që i flet edhe gruas shqiptare. Edhe është njëra që e kam për zemër, që është nga një poetesh amerikane që quhej Maya Angelou. Dhe është një poezi e cila flet për forcën, për ringritjen, po tërthorazi flet edhe për shtypjen, edhe për problemet, edhe pse është shkruar nga perspektiva e një gruaje afroamerikane, mendoj se ka shumë këtu që gratë shqiptare mund ta gjejnë veten. Se nuk është jetë lehtë për gratë shqiptare, shpeshherë. Jo vetëm brenda mureve të një kishe apo në familje të mira, të devotshme që ecin me Zotin, por edhe tek ata që janë fqinjët tanë, ata që jetojnë poshtë nesh apo mbi ne në ato apartamentet. Dhe mendoj se Zoti na thret që t'jemi të ndërgjegjshëm, t'jemi sy çelët, t'jemi pjesë edhe problemeve që shoqëria jon ka. T'jemi drita për botën, kripa për tokën, edhe duke ndar atë që ndodh rrotull nesh, edhe duke e shëruar ashtu siç ne mundemi. Megjithatë, nuk po e zgjas. Kjo titullohet Unë do ngrihem, Maya Angelou. Mund të ma shkruani historinë, ku rrena sa jesa mbi mua bien, mund të më shkelni për dhe, por prap, si pluhuri, do ngrihem. Ju shqetëson guximi im, pse jeni mbushur me trishtim, kur ecë si kur kam puse nafte që shpërthejnë në sallonin tim, si hënat e si diejt, si ardhja e baticave që dihet, si shpresat që ngjiten gjithë një lart, edhe unë sërish do të ngrihem. Deshet të më shihni të thyer, me kokën ulur dhe syt penduar, me supet që si lotët varen, nga klithmat e shpirtit të dobësuar. Ju fyen krenaria ime, kaq lehtë ju çon në tërbim, kur unë qesh sikur kam minjera ari groposur në oborrin tim. Mund të më qelloni me fjalët, e therrur nga vështrimet do të ndihem, mund të më vrisni me urrejtjen tuaj, por prap si ajri do të ngrihem. A ju shqetëson sensualiteti im? Ju ngjall çudi për shtjellim që unë vallëzoj sikur kam diamante fshehur në prerrin tim. Nga kasollet e turpit historik, unë ngrihem. Nga një shkuar e rrënjosur në dhimbje, unë ngrihem. Jam një oqean i errët, i paan që gufon, që baticën e vet fryn dhe valzon. Duke lënë pas netët e terrorit dhe frikës, unë ngrihem. Drejt një agimi të mrekullueshëm, të kthjellët, unë ngrihem. Duke sjell dhuratat e të parëve të mi, jam ëndra e skllavit dhe shpresa e tij, unë ngrihem, unë ngrihem, unë ngrihem. Maya Angelou.